njëhet për dy fenomene të jashtëzakonshme dhe unike. Bifurkacioni dhe toleranca fetare e përshkruajnë më së miri gjeografinë dhe historinë e këtij vendi, të kërkuar nga shumë studiues e turistë. Bigëzimi apo bifurkacioni lumit në rodime paraqet një shembull të vetëm në Evropë dhe i dyti në botë të derdhjes së një lumi në dy dete. Dega Veriore apo Dega e Majt derdhet në lumin Sitnic dhe vazhdon rrugtimin në lumin Ibër, Morav dhe përmes Danubit derdhet në detin e Zi. Ndërsa Dega Jugore apo Dega e Djathtë përmes lumit Lepenc dhe Vërdarit derdhet në detin e Gjë. Toleranca fetare më së miri shihet në këtë qytet, nga se si rall kund në botë, xhamia dhe kisha ortodokse gjenden në të njëjtën hapësirë shumë pranë njëra tjetrës. Pra, bëhet fjalë për Ferizajin, i identifikuar po ashtu edhe si qytet i bizneseve dhe që kamarierin e ka pjesë simbolizuese e madje edhe identifikuese. Për posë këtyre karakteristikave, Ferizaji ka një histori mjaft të vjetër, ndonëse si qytet është i ri. Treva e qytetit e Ferizajit është një treva jashtëzakonisht e vjetër. Natyrë, këto është një duhet të para se me zhvillu trajtimin e kësaj ngjarje, do të përmendi se Ferizaj vërtet është qyteti më i ri në Kosovë, por e ka një trevë jashtëzakonisht të vjetër, edhe kjo na shpije në deri në periudhën e neolitit të hershëm. Gjurmë të civilizimit të hershëm në qytetin e Ferizaj dhe në trevën e ti, janë gjetur nga mijë vjeçari gjoshtë para erëson. Kemi kulturën e kohës e kulturës vinqës Starçevës përkasisht në fshatin Varosh, në vitin 2011, nga gjetjet e rastit është gjetë figurina, e cila i përket mi vjeqarit të gjasht, përkasisht në kohën e neolitit ishte këj përha për kulti Magna Mater edhe prandaj edhe për hirtë në nëzbëshin kësi forma të flimit, prandaj figurina ose idhulli që ka qeni forme besimit të popujt e hershëm, ka karakterizën nga gjetjet e deri tanishme, është gjetja me vjetër, do të është afër 8.000 vjeqare dhe hynë në mesin e artefakte më të vjetra në jo vetëm trejën e Ferizajt, po dhe në Republikën e Kosovës. Po ashtu, vazhdimësia dhe kontinuiteti historike për cilë dhe në epokën e bronzit e kemi të specifiku në tërsisht në përmes artefakteve në muzeën e qytetit Ferizajt, por kemi edhe aspekte tjera të kulturës kristiane, për shumë me vitin 313, kur fillon me legalizimi i fejes krishtere, kemi edhe ndërtimin e kishave të para paleokristiane në trevën e Ferizajt, edhe realisht nga gërmimet arkeologjike të bëra në vitin 2008, kanë rezultu me gjetjen e dy kapakëve të sarkofagut, në themelet e një kishe paleokristiane të fundit të shekullit të 3, fillimit të shekullit të 4, që na tregon që për një jetë të pasur kishtore dhe njëkohësisht tregon për një tranzicion nga paganizmi hershëm, nga paganizmi në krishterimin e hershëm, prandaj kjo periudhë e antikitetit që përfaqëson njërën nga pjesët e historisë të Dardanisë antike, tregon që kjo pjesë në vazhdimësi ka qenë populluar edhe ka qenë pjesë integrale e proceseve historike për periudhën antike. Edhe në periudhën mesjetare, paka shumë edhe treva Ferizaj, si ketë Kosova, në vijat të trosha e kishin një për të përbashkë, do të në fillim ishin të atakune nga sulmet e fisëve barbare pas rënjës përëndërisë romokët përëndimit, më pas pushtimi fisët slave, më pas shekullit 6-7 fillojnë të dyndjet e tynë në për tokat e Balkanit, njëtin fasë si kur Kosova dhe Feriza ishte në natyrisht pjesë e këtja reolje geografik, andaj në është e vështirë të ti shpëtojnë do një veprimi barbares që ka ndonë në vendin tonë edhe kjo trivisht e gjithëherë për shirë. Këtë rrugëtim historik me të gjitha sfidat që ka karakterizuar Kosovën dhe të gjitha tokat shqiptare i përjetoj edhe kjo trivë. Deri në vitin 1455, do të kemi periudhën ku përveç perandërisë bizantine kemi edhe shtetet e ndryshme që më sikur në atë kushtet i Bulgari, Samuilit e fiset e ndryshme që kanë ndiku në rrjedhat politike të kohës e kemi më pas shtetin sërb deri në vitin 1355 dhe ketë këto ngjarje edhe fillojnë pas aty në fillojnë edhe lindja e disa familjeve feudale për kohën
deri në pushtimin Osman. Pushtimi Osmani Kosovës 1455 i në Vabardos, i krye qendra e Kosovës në atë kohë, shënon edhe fundin e ndikimeve të pushtetit në atë kohë të prensëve sërbe dhe më pasë të feudalve shqiptarë, dhe një kosisht fillon periudha e gjatë e sundimit Osmani, cilat të zgjatë me ndërprejnë e dikua parë dhe 1712. Andaj kjo periudhë i kishte karakteristikat e veta, janë ato lindja e shumë fshatrave, më pas përfloj se në vijat e trashe që në ajo procesi i detyrimeve, i obligimeve që kishte ndaj shtetit Osman banor të kësaj treve, ndërshkimet, masat e ndryshme, edhe deri të fillimi i shekullit 19. Shekullin 19 në për Evropë, ku do dhe në vendin tonë filloi një lëvizje kombëtare për të qiruar nga perandoritë ndryshme, shumë në Evropë ishin perandoritë tjera, po ne kishim përballë një perandori osmane, një kosisht përveç perandorisë osmane, ishin edhe shtetet shqinje të Ballkanit, të cilat kishin pretendime territoriale ndaj tokave shqiptare. Andaj një mobilizim i faktorit të brendshëm ishte i domosdoshëm për të ruajtur etninë tonë në kohë vetëm në Trevën e Ferizajit, por në gjithë Kosovën. Ferizaji zë fill me 1873, me ndërtimin e Hekurudhës Mitrovic-Shkup. Shtirja e infrastrukturës hekurudhore në Ferizaj ndimoj të një ritme më të larta të zhvillimit ekonomik. Vitin që vjen është 150 vjetori i themelimit të këti qyteti, pra qyteti është kriju në vitin 1873, dhe është kriju në një kohë dhe në rrethona kur aty ka, por në për qytetin e sotëm të Ferizajt, është ndërtu e kurudha nga perandoria Osmanë, është ndërtu e kurudha Mitrovicë Shkup Selanik, dhe aty është caktu një stacion hekurudhor në fshatin Tasjan, dhe rreth ati stacioni hekurudhor, pas themelimit hekurudhës dhe pas lëshimit në qarkullim të sojnë vitin 1873, ka fillu me u kryu, do me thonë me u mendoj një grumbullim, do me thonë një ardje e njerëzve, vendosje, do me thonë, për me jetu me banu për hershëm aty, me motivacionet ndryshme qoftë si zëjtar, qoftë si tregtar, qoftë si... Dhe ish fshatit Asjan është shëndru gradualisht në qytet të Ferizajt, sepse ka qenë një familje ma e kamur aty dhe ka marrë emrin e asaj familje, do në thonë mbi emrin e saj Ferizaj. Dhe kjo është historia e qytetit Ferizajt, i cili është relativisht i ri si qytet, edhe, por që u zhvillu pastaj me një dinamik të shpejt, edhe sot përfaqëson një qendër urbane mjaft të zhvilluar, fatmirësisht. Qyteti Ferizajt ju tregova edhe më herët që ka një trev të pasur. Kemi lokalitete të ndryshme, Varushin, Nikadinin, Jezersin, Erodimin, Komoglavën, shumë shotra, pa dashë mos ju vjes bargjë gjithve, për t'i përmendur, po këto disa shotra që janë hulumtuar, janë gërmu, kanë tregu që kemi një civilizim të hershëm. Por si qytet Ferizaj është themelu shumë vonë. E fatin e ti e lidh kryekëpot me ndërtimin e vijës hekurudhore dhe stacionit të hekurudhore, të cilat janë bën në kohën e perandorisë osmane. Kjo ka qenë projekt francez, edhe sot në popull njihet me emrin Udha e Frengut, edhe ky projekt është bën në vitin 1873, dhe këtu është bërë ndërtimi i duke u bërë shtrirja e rjetit të hekurudhor që lidh të dy pjesë të Ballkanit, në jugun dhe veriun e Ballkanit, edhe përkatësisht ne e lidhme me rrugë Hekurudha Ferizaj Mitrovic, ne e lidhme me qytetet tona, më pas ka vazhdu edhe në vendet tjera, po Shkup Mitrovic, sakt, edhe më pas kemi lindjen e qytetit Ferizaj. Do të thotë nga vitin 1873 do të lindë një qytet i ri. Formimi dhe rritje e qytetit të Ferizajit ndërlidhen me emigrimin e banorve nga fshatrat përreth dhe nga qytetit e tjera të Kosovës. Sot i kemi shumë familje të rishikimtare nga Gjakova, për shembull, nga Hasi janë furtarët zakonisht, të që punojnë janë të rishikimtare të tyre familjeve që kanë orë nga Kosova perëndimore, nga Gjakova, nga Prizreni, ka disa familje që kanë fillu të gjenë vetën këtu dhe t'i hapin dyqanët tregtare zëjtare. Dhe një faktor tjetër që ka rritë popullsinë e qytetit është edhe ardhja e muhaxherëve nga Sanxhaku i Nishit.
shpërngulje të dhënshme të bëra nga principata serbe në periudhën kohore 1877-78, bënën që të kemi një shpërngulje shumë të madhe me të shqiptarëve nga ato treva, duke u lënë një Kosovë, një territori sa Kosova e sotme, të lihej në duar të principata serbe, edhe ato të marrin rrugën e vështirë të refugjatit drejt Kosovës. Kryesisht ata e vendosën në Kosovën lindore, për shkak se kanë shpresuar çdo herë me ndjenin që do të kthehen dhe të jenë më afër shtëpisë të tyre. Andaj Ferizaj kanë vetë ne e dim ato vendimet e rënda të Kongresit Berlinit që ju njohën ato teritori zyrtarisht shtetit principatës sërbe që ju njohë dhe autonomia në Kongresin e Berlinit edhe realisht kjo popullat mbeti pas gjë e shkatruar me mbi 70.000 të vrarë e 100.000 të shpërngullur nga ato truje dhe ato ju dhanë shtetit sërbë. Andaj kjo popullat që ishte ardhur edhe sot e kësaj dite kemi edhe fshatra që i ka kriju popullata muhaxhire e viteve 1877-78, kishte arritur që të vendosej në pjesë të ndryshme të qytetit, por edhe në fshatra. Edhe sot i kemi fshatrat shumë prelezi muhaxherve, talinovci muhaxherve, fshati Cernile, shumë fshatra tjerë që janë rithemelu, mështë ju mbesë bërë, sepse të janë fshatrat vjetra, por janë rithemelu, kuptohet se gjatë historisë ka ndodhë shpesher janë mbetë vendbanimet të shpopulluara, shkaki luftrave, i emigrimeve në vazhdimësi që ka ndodhë gjatë historisë, prandaj këto, kur kanë ardhë, janë rithemelu disa fshatra, edhe sot e kësaj dite, tiko një publi përqindje mjaftë e madhe, ende jetojnë këto dhe janë pjesë e qytetit Ferizajt. Përveç ndërtimit të vijës e kurodhore, arsye tjetër e formimit dhe popullimit të qytetit ishte edhe pozita e vëlitshme geografike. Element tjetër i rëndësishëm që edhe sot e gjithë ditën që ne i flasimi, ajo veç po shkon duke e arritë peshen qytetit është e ndodhur në mes dy krye qyteteve. I ndodhur në mes të Prishtinës edhe në mes të Shkupit, do të njënën e kodë 20 km dhe tjetërën 50, ka bërë që Ferizaj të zhvillohet shumë. Edhe realisht sot është njëra ndër qendrat e fuqishme me biznese, me ekonomie edhe kështu me radhë. Dhe një element tjetër që i ka ndihmu rritjes e qytetit, ishte edhe pikë përveç asaj edhe ishin edhe zejtarët e tregtarët erdhën këtu dhe qyteti u rrit. Sipas shkrimeve të autorit serb Jovan Cvicit, të vitit 1900, do të Ferizaj vetëm sa i kishte mbushur 3 dekada, ai tregon se në Ferizaj ishin 400 shtëpi, 200 prej tyre ishin tregtarë dhe zejtarë. Organizim të banorëve të Ferizajit të sapo formuar kishte edhe në periudhën e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ferizaj në atë kohë ishte nën komitet i lidhjes shqiptare të Prizrenit në vitet e veprimtarisë së saj, në periudhën kohore prej 10 qershorit të vitit 1878 deri me 24 prill të vitit 1881. Kjo periudhë ishte periudhë e ringritjes kombëtare dhe rritjes e vendesimit tonë kombëtar si popull, si komb që kërkon të qlirimin nga sundimi asman dhe një kësisht dhe më mbrojt nga sulmet që vinin në vazhdimësi nga vendës qinje të Balkanit. Pra ndaj këtu kemi edhe disa personalitete historike, si që për shembull Sef Kosharja, më pas e kemi Ramadan Zaskukun, edhe më po ashtu edhe një figur tjetër edhe e rëndësishme e lidhjes Prizrenit, por që nuk ishte nga Ferizaj, ishte nga Tropoja, është fjala për Misokolin. Misokoli është udhëheqës i një reporti ushtarak në atë kohë, por në pamundësi për të ndalë marshimin e trupave osmane, ajo detyru që të sakrifikuhej, me vetmin qëllim që të ruhej, të ndalej marshimi i trupa mësimëse osmane drejt Prizrenit. Por ajo ka qene pa mundur, trupat e dervish pashës ka qene shumë të pregadituna edhe në arsenal luftarake edhe me krejt, por ajo që vlen të theksohet, është se treva Ferizajt ka rrit të me ato mundësi që ka pas ka rrit i delje ka rritur të jep kontributin e vetë dhe t'i den ndim thirjes që është po nga lidhja e shqiptare Prizrenit.
Prandaj edhe këtu kanë janë zhvillu luftime, janë të njohura betejat e fshatit Slivov, për shembull, ku këtu kanë bënë një rezistencë të mjaft të madhe luftëtarët e lidhjes, po ashtu në shtimje, por me përmenda edhe më lart. Proporcioni ushtarak ka qenë në disfavorin e shqiptarëve, më pas edhe në anën tjetër duhet të përmend që forcat e Dervish Pashës kanë qenë të vrashta, kudo që kanë kalu, kanë sjellë dhunë, kanë sjellë shkatrim, sepse pushtues, kjo është natyra e Sicilit pushtues. Sipas të dhënave, rritja dhe zgjerimi i vazhdueshëm i qytetit ndikojnë në rregullimin e ri administrativ, duke u emëruar Kamllëk për të ndarë nga pjesa jugore e kazas së Prishtinës në vitin 1906. Kë 1910-11 kemi një raportim se popullsia në qytet kishte mbrit 3000 vet, 3000 persona që ishin duke banuar në qytet. Zot nuk ishte një numër shumë i madh, po ne kemi parasysh që edhe këtu nuk i ka pritur këtu, ka premtuar ne, kanë pas problem ta filloj jetën nga e para, prandaj shumë njerëz e kanë me sfida e kanë filluar jetën e tyre, natyrisht edhe luftrat e kanë bën, e kriza lindore ajo që shpërnguljet e vazhdueshme, edhe gjitha këto e kanë bën një situatë jo të përshtatshme për të rrit popullsia në mënyrë të shpejt, po ka shkuar në mënyrë graduale. Por goditjen më të madhe treva ferizojt e merë në vitin 1912, pas qlirimit të rënd Osman, sidomos kur i kemi kryengritjet të shqiptare, të vitin 1910, me 30 prill 1910, është bërë betejë e Kaçanikut, ku edhe ajo betejë me gjithë rezistencën, nuk ishte pa mundër të nalëj forcat Osmane. Shqiptarët e kishin vështërsi me gjithë trimrit që tregonin me betejën e Kaçanikut, por gjithëherë ai sulmuesi është në shumë të rasteve është më i fortë se ai që mbrohet. Por realisht me gjithë rezistencën nuk kanë pamundur të ndalej prita që ishte bërë në grykën e Caralivës edhe të Kaçanikut. Aty shumë ferizajas kanë tregu trimri dhe kanë luftu bashkarisht me banorët e vendor për të ndalë forcat osmane. Po ashtu në këtë periudhë kohore, pikërisht në vitin 1908, Ferizaj do të bëhej një qendër e rëndësishme e kohës revolucionit gjantork. Levizja kombëtare shqiptare, që qëndronte në luftën kundër absolutizmit të sultanit, e cila ishte një çështje që bashkonte shqiptarët e popujt të tjerë të shtypur me gjanturshit, megjithse synimet e tyre në këtë luftë ishin të ndryshme. Në këtë periudhë Isa Boletini dhe Bajram Curri, si dy udhëheqës të atij kuvendi, e organizuan në Ferizaj mbledhjen e luftëtarëve nga shumë treva të Kosovës. Në fillim ishin 5000 dhe më pas deri në 23 korrik u arrit të bëhen afër 30000. Dhe ata kishin për qëllim që të mbledheshin për ta mbrojtur ndikimin e të huaj, mos më lejon ndikimin e shteteve të huaja që me ndiku në proceset politike që po bëheshin atko. Thënë të vërtë të drejtën, në atko pushteti despotik i Sultan Abdul Hamidit ishte bërë i padurushëm për popullatën në Shqipëri dhe në Maqedoninë, sepse në atko veç Perëndëria Osmane ishte në kur, ishte me vetëm në këto në të territore në Balkan, tjera të kishte humbë shkaku i luftrave të vazhdueshme me shtetet evropiane dhe me ato balkanike. Andaj mbetja e këtyre territoreve ku kryesisht ishin truje shqiptare ishte bërë një plagë e rënë dhe një barrë e madhe për kausën tonë kombëtare si shoqëri që luftonin për të drejta dhe për qëllim nga sundimi i shekullor Osman. Megjithatë, gjanturqit nuk i mbajtën premtimet e tyre, ku në vitet 1910, 1911 dhe 12 organizohen kryengritjet e mëdha për shlirimin e tokave shqiptare. Dhe në vitin 1912, kur kryengritja e përgjithshmeve që kishte arritur tiket ato efektet e saj, i e fond pushtimit Osman, mbrapa ne ishte ndronë një fotografi Idris Seferit, që ka qenë njëri nga udhëheqësit e kryengritjes së përgjithshme të vitit 1912, ku së bashku me bashkë luftëtarët e tjerë hynë në qytetin e Ferizajt të qliruar dhe nga jo valje qlirimit e shumë qyteteve shqiptare nga sundimi shekullor Osman, do të kemi një konsolidim të faktorit politik të kohës, edhe ati ushtara kuptohet,
dhe kryengritjes të cilës figura kryesore e kësaj kryengritje ishte Hasan Prishtina. Të mos harrojmë pa përmendur që ai ka qenë njëri prej politikanëve dhe diplomatëve më të mëdhenj që kanë pasur shqiptarët për atë kohë, ndoshta edhe në disa periudha më vonshme. Edhe kjo vlen theksohet që kur kanë janë të bu gjithë ta luftëtor edhe kanë shku në Shkup. Qlirimi i Shkupit me 13 gosht të vitin 1912 ka shënu fitoren më të madhe për kryengresi shqiptar sepse u qlirua qendra e vilajetit të Kosovës edhe realisht ajo ishte një kurorzemi për pjekjeve shëkullore të klasës politike ushtarake për kohën, natyrisht edhe për pjekjeve të vetë publit shqiptar. Si historian duhet ta them edhe një fakt. Ka pas një, si më thon, një pretendim të politikës serbe pas okupimit në vitin 1912-13, pra kur Ferizaj dhe krejt vilajeti Kosovës bjen në sundimin e mbretërisë serbokrate slovene. Ma vonë, atë këtash ishte Serbis, por nga një vitin 1919 ishte mbretri kroate, serbokroate slovene, krijohet, do më thonë, një, bëhet një përpjekje me falsifiku emrin e Ferizajt, duke e këthy në emrin e dikurshëm të një qyteti që në kohën e dinastisë e në manichve kishte egzistu jo ku është të qyteti Ferizajt, po kishte egzistu në fshatin në Rodime, dhe ajo kishte qenë si rezidenc e monarkut serb të asoj kohë Uroshit dhe ishte quajt Uroshevac, pra në Rodimja, e pastaj, pas ripushtimit serb në vitin 1913, do me thonë Ferizaj, që tashmo ishte bënë si qendër, në Rodimja nuk ishte mo qendër, po Ferizaj ishte tani qendër, ata, pra administrata shtetërore serbe, ja vendosi emrin Uroshevac, që nuk përkon me asnjë gjë me Ferizajin e sotshëm. Pra është një përpjekje me falsifiku dhe me një farë mënyrë me kriju një farë vazhdimësi e gjojat prezencës serbe edhe në mesjet, po edhe tani, dhe më dhe pas rikëthimit, pas riokupimit serb të Kosovës në vitin 1913. Dhe çka mundemi me thonë është se kjo administrim një 100 vjeqar mundemi me thonë që nuk është se kalon shumë gjurmë në qytetin e Ferizajt, përveç emrit i cili jo përdur administrativisht deri në fillim të, do me thonë, deri pas luftës në Kosovë, është përdur paralelisht emri Ferizaj dhe Uroshevac në serbokratisht, e që thash nuk përkojnë me vendin e njajt e asë me qytetin e njajt. Një gjë tjetër me të cilën evidentohet historia e Ferizajit është rezistenca e banorve të kësaj rrethine në depërtimin e ushtrisë serbe. Lufta e por balkanike ishte njërë nështë ngjarja më e rëndë që kishte godit për shekuj me rodhë trevën e Ferizajt, por edhe këtë Kosovën. Nga jo luftë të mërshme, që është gjatë disa muaj, por që pasojët janë shumë afat gjatë, mbi 25.000 shqiptare kanë humbur jetën, por pëndalë minit të qyteti Ferizajt, aja ka qeni për një natë ko, imaginaj, ka posë mbi 3.000 banorë, a kurse nga të dhëna që na ofrojnë korespondentët e huaj, gazetarët, e udhë përshkruesit e kështu me radhë tregojnë për një llatari, një masakra të mëdha kudo, do thotë janë përdorur forma gjenocidale nga ana e shtetit serb, kryesisht armata e tretë serbe ka vepruar këtu, është e njohur ajo armata serbe nën komandën e gjeneralit famke serb Božidar Janković. Edhe ajo brigadë, më pas janë kanë edhe shumë komandantë dhe kolonelë edhe ushtarak sërbë të cilat kanë kry format më ndryshme masakra nga matrandat. Nga ato, nga ajo ploje madhe që është bënë në 1900 në vënd të vitit 1912, kanë humbur jetën mbi 1200 persona. Dhe shumë të tjerë janë shkatru shtëpit, janë shkatru pronat, Me një fjallë me përmbyllë ka qenë një gjenocid i papar deri me atëherë. Prandaj, kjo shkatrim e ka detyruar që qyteti të konsolidohet dhe të formohet sërish. Dhe me pas kemi periudhën e pushtimin sërbë, cila e përmena që ka qenë shumë e vrashtë, dhe me pas dhe të kemi, pas vitit 1914, dhe të jemi në periullën 1914-18 periulla e luftës së parë botërore, ku kryesisht pushtetin në këto treva ishte i ndarë mes Austro-Hungarijës dhe Bulgarijës në pjesë ku ishin ndane, pa ka shumë këto
trevat ku zonat e ndikimit mes Austro-Hungarisë dhe shtetit Bulgar, edhe për shtetin Bulgar, pjesë që e kapte periferike të shtetit, edhe ato janë të njohura format e dhunës, por jo vetëm trevën e Ferizojt. Shteti Bulgar kishte prek, sidomos zonën e Vitinjës, Gjilanit, Preshevës, e kështu me radhë, edhe aty janë rrëfimet shumë të rënda që i kanë përjetu pasojat e rënda nga i pushtim, dhe me pas 1919 do të kemi përsëri një rikthim të shtetit sërb, kësaj herë me emnin në emnin Jugoslavi, që se le do të formohet në Versaj në vitin 1918. Si kudo në Kosovë, periudha ndërmjet dy luftrave botërore ishte e rëndë, edhe në Ferizaj. Me reformat agrare dhe kolonizuese, shpërngulja e banorve ishte e vazhdueshme. Ferizaj ka qenë si kufiri me dhe zonës italiane dhe zonës bulgare, dhe periudha e luftës së dytë botërore, që është e vërteta, është një periudhë që jo gjithmonë është pasqyru drejt në historiografi, dhe që përjetimet që kanë banorët e Kosovës, që kanë jetu në zonat të ndryshme, janë të ndryshme nga sundimi okupus, do më thonë nazifashist. Zona italiane, që ka qenë zona me madhe, ka përjetu edhe një farloj, si me thonë, një farloj lirie matë madhe të veprimit, janë hapë shkolla në gjuhën Shqipe, është bo një loj administrate në gjuhën Shqipe, janë bo një farmyr, janë emru dhe hec lokal shqiptar në kryet e disa institucioneve si prefekturat e të ngjashme, që, do më thonë, në historiografi nuk është prezentu kjo pjesa, le të themi kushtimisht e këtyre lirive që kanë leju administrata italiane, në zonat e Kosovës cilat pas, si me thonë, pas rënë kapitullimit të Jugoslavisë, ju kanë bashku Shqipërisë, dhe prandaj edhe sot në historiografi njihen si trevat e, do më thonë, si trevat e çliruara. Pra ka një në historiografin më tre, do më thonë, ka një, si më thonë, një rishikim të historisë këtë pjesë për me e prezentu drejt gjendjen që ka ekzistu në zonën italiane, në Kosovë, që ka pas një farë ndjenje të një farë çlirimi, për arsye se është heqaj, si më thonë, regjimi që ka qenë shumë anti-shqiptar i pushtetit serb, pra imbretrisë serbe të para luftës dytë botërore. Kjo nuk mund të thuhet për shembull shumë për zonën bulgare, ku Gjilani ka qenë dhe Ana Morava më shumë e përfshime, nuk mund të thuhet sepse bulgarët kanë qenë, domethënë, më të ashpër në sjelljet e tyre, kanë qenë shpeshherë kanë bërë dhe abuzime të formave të ndryshme, kryesisht ekonomike, duke e bën popullsinë me u ndjesë si popullsi e robruar, si popullsi. Ferizaj ka pas edhe në fund luftës së dytë botërore një rezistencë që nivet si lufta e Ferizajt, ku forcat nacional-demokratike shqiptare kanë rezistu në, si me thonë, në kundër vendosje se pushtetit komunist, po mbi të gjitha kanë rezistu në vetë mbrojtje nga krimet që janë kry, dhe me thonë, në emër të luftës kundër bashkëpunëtorëve të nazizmit, janë luftu dhe janë përsekutu kryesisht fshatrat banuara me shqiptarë dhe vetë qyteti Ferizajt, ku edhe pastaj ka ndodhur një rezistencë nga grupet e organizuara të nacional-demokratikës shqiptare të kohës. Dhe kjo periudhë vazhdoi deri në vitin 1966, kur edhe kitë Kosovën filloi të jekë i laku. Largimi i ministrit të brendshëm të Jugoslavijës, Aleksandar Rankovici, se li ishte njohur për krimet dhe dhunën që ushtronte në ndaj shqiptarëve. Largimi i tij bëri që edhe këtu në edhe në qytet, edhe në këtë qytet të vrehen masa pjesësuese, populli filloi të përjetoj më lehtë situatën politike dhe realisht fillonin të gjallënohet qyteti, të hapën shkolla, të hapën ndërmarrje në kohë shtetërore, edhe filloi gradualisht të bëhet edhe ndërtimi i fabrikave, edhe qyteti filloi pak a shumë jeta të bëhet një gjallëni ekonomike, të rritet mirëqenia për disa nga familjet e qytetit dhe realisht
kjo ndihmoi në hapjen e qytetit, në investimet, në rritjen e investimeve dhe në një mirëqenje më të mirë për gjithë qytetarët. Prandaj Kushtetuta e vitit 1974 dhe ngjarjet deri në vitin 81 ishin një periudhë e një rritjes ekonomike, një mirëqenjes, rritjes e nivelit kulturor e arsimor në qytet. Andaj në këtë periudhë kemi edhe ngritjen e institucioneve dhe ngritjen e institucioneve më të rëndësishme, për shembull në vitin në mëstumbesën bashkë të lëshikuesve tuaj që t'ju tregoj që kjo të treva e qytetit Ferizajt ka qenë edhe si këtë Kosova, kanë qenë shumë në nërëbrimin sërb, në nërëbrimin sërb, ka bërë që mos të hapat asë një shkollë deri vitin 1949. Do thotë, për herë të po shkolla, po Shqipe është hapur vitin 1949. Edhe imaginaj, këtë mësus të kanë qenë nga Shqipëria, s'ka pos mësus për me zhvillu arsimin, nga 200 mësus që i ka dërgu Ernest Kolici, ata vetëm 17 kanë vepru në trevën e Ferizajt. Edhe sot e kësaj dite ne i kujtojmë gjithë mësusit që i kena pas, që i kemë mësusit e parë që kanë qenë nga Gjirokastra, nga Elbasani, Shkodra e kështu me radhë. Prandaj, ata mësusit janë kanë kur themeli dhe ABC-ja e parë në qytetin e Ferizajt. Dhe nga i vetë tutje, më nuk janë mbyllë shkollat, në vitin 1923 fillon hapja e teatrit të qytetit, dhe realisht duke u zgjeruar sikur në formë radhëve koncentrik filloi të zhvillohej jeta dhe ajo ti përfshin edhe në shumë aspekte. Pas ju tregova që pas ngjarjeve që filloi pas viteve 70 do të kemi edhe hapjen e fabrikave. Po, populata e kësaj jone ma nuk mirej vetëm me bujqësi edhe me blektori si zakonisht që ka qenë rëndom në gjitho vend, por realisht filloj edhe ta kuptoj që edhe punën e industriale për mes fabrikave, këtu kanë funksionu një numëri madhi fabrika, si shumë fabrika e tubave, vegeltoria, kombinati i drurit, fabrika e ushqimeve, Minex, e kështu me radhë, dhe kështu me radhë, dhe të ka pos një sëri nga ngritjes e ndërmarjeve, fabrikave, kryesisht që kemë kontrolu nga shteti. Sepse në komunizm ka qenë një strukturë që shteti e ka menagju gjithë të gjatë, do të nuk ka pos ndikimi vogël ju koni sektorit privat. Vonë fillon të kënë vitet e vonëshme fillon zgjerimi i rjetit të ndërmarjeve privat. Kryesisht shteti ka pos monopol në ndërmarjet e mëdhaja. Banorët e Ferizajit u përfshin edhe në demonstratat e vitit 1981, që filluan si një lëvizje spontane studentëve të Kosovës për kushte më të mira në mendjen e studentëve në Prishtinë, por në fakt ishte shkëndija e një zinxhiri mbi mbledhjen e akumuluar prej vitesh. Arsyeja kryesore që demonstratat kanë qenë më të ashpra të Kosovë kundër pushtetit popullor jugoslav, janë kom pikrisht edhe ndima e kurudhës. Shumë të rije dhe të reja nga rrëfimet që na kanë sjellë deri më sot, tregojnë që ju kanë ndihmu shumë gurte e kurudhës, që rezistenca me qenë më afatgjate edhe e kopaskoshme. Por vitin 81 kemi edhe rënjën e tre të rive. Në pallafaqim e policisë serbe kemi tre të rinë humbin jetën, dhe këto thënë pas në qari do të rridhin rëndom si në gjdo vend deri në vitin 1990, kur rinja e Kosovës do të helmohet me helmin Sarin nga që e bënin autoritetet sërbe. Në qytetin e Ferizajt, nga 7.000 që janë helmone gjithë Kosovën, në Ferizajt janë helmone 1.000. Do thëtë në gjdoj shtati në Zanës ka qenë nga komuna e Ferizajt. Helmimet kanë qenë një prej skenareve më të vrasht, më kriminal që ka bërë shteti sërb me qëllim të vetëm që ta shkatroj rininë e Kosovës. Këto helmime kanë lënë pasoja të mëdhaja të nëzënësit, jo vetëm të në shkollat e mesme, por ishtë një prekur dhe cikli fillor, dhe kjo ka lënë një gjurën të madhe me një qëllim të vetëm që të shkatroj rininë në pranverën e vitit 1990. Në luftën e fundit në Kosovë, Ferizaj ka dhënë gjardit e të dëshmor në altarin e Liris dhe u dëmtua mjaft. Me gjitha të, sot është shëndruar në një qendër të rëndësishme e ekonomisë dhe biznesit në Kosovë.